Rudin, po të ndeshin sot Belgjikën, edhe aty t'la për shtipin i lojtarë, për më duket. Lukaku, prej fillimit kërë e po shlojën, e po ta të fandjenin që vitën Belgjika, se për më duken që lojtarë ashtë të matë mirë, edhe m'la për shtypje gola e ti Lukakut shumë për foljurit, do më thonë që sonë të vishë për të po flasim. Se di, me ndoj si kur trenerit që tha që duhet me provu Belgjikën me një ekip matë fort edhe me këshyrë që... Cilat jenë kapacitetet.